Forumi ekonomik botëror ka nisur takimin e përvitshëm në Davos. Ndër 2700 pjesëmarrës në forum do të jetë edhe kryeministri Edi Rama, i cili do të mbajë fjalën e tij këtë të martë në panelin për sigurimin e infrastrukturës kritike, në të cilin do diskutohet mbi sulmet kibernetike. Ndërkohë ditën e mërkurë, kreu i qeverisë shqiptare do të marrë pjesë në panelin zgjerimi horizonteve të Evropës, ku bashkë me presidentin serb Aleksandar Vučić do të ndajnë eksperiencën e tyre për marrëdhëniet në Ballkan. E ndërsa do të flasin edhe për komunitetin e ri politik, i cili erdhi si propozim i Francës për bashkëpunimin e Unionit në vendet jo antare të Bashkimit Evropian.